ka ngulur këmbë. Drejtuesit e qeverisë së Kosovës e kanë ndërmend të shtyhen me Maqedoninë deri në fund sa i përket bllokadës së mallrave të ndërsjella mes dy vendeve. Mimoza Kusari është e bindur se humbës do të jetë vetë Maqedonia. Ajo çfarë do ta ndjejë Maqedonia është rënjen e forcës blerëse në mas të madhe nga kosovarët të cilët shkojnë dhe shpenzojnë në Maqedoni, por gjithashtu edhe ajo çka është ende më e rëndësishme humbjen e mosshitjes së produkteve maqedone në Kosovë në baza ditore. Si mysafire në zonën Benë Klan Kosova, ajo bëri me dije se janë 320 milion euro mallra nga ky shtet që shiten në Kosovë brenda vitit, kundrejt eksporteve kosovare që mezi arrin vlerën prej 27 milion euro. Madje edhe një ministri nga Maqedonia ju tha në sy se Kosova do të mbajë në fuqi embargon deri atëherë kur shkupi zyrtar të kthejë mbrapsh dy vendime që mori Karshi Kosovës. Në momentin kur qeveria Republikës së Maqedonisë bën tërheqjen e dy masave, masës kushtëzuese për importin e miellit aktualisht që është ende në fuqi dhe masës penguese, them, për lëvizjen e lirë të njerëzve. E ministri shqiptar në qeverinë e Maqedonisë, që erdhi si bedel në Prishtinë, po beson se zgjidhja do të gjendet së shpejti mes dy shteteve, ani pse po mundohet të arsyetoj vendimin e vendit nga vje. Nuk ka qenë mas bilaterale që ne e kemi ndërmarrë ndaj Republikës së Kosovës, po ka qenë mas ndaj gjitha shteteve tjera, me qëllim për të mbrojtur prodhimtarinë vendore. Me takimin e së hënës, edhe po besohet se filluan bisedimet serioze për zgjidhjen e ngërçit tregtar që u nis nga ana e Maqedonisë. Këtu premtua se takime mes dy qeverive do të ketë edhe ditëve në vazhdim.